Në bashkinë e Dropullit është qetësuar situata e shkaktuar nga zjarret e 40 tetorëve më parë. Banorët thonë se përjetuan një situatë paniku, por fal ndërhyrjeve që u bën si nga toka edhe nga ajri, gjendja u stabilizua dhe nuk patën dëme. U trembëm, deri në orën 4 ishim duke kthyer. Dhe ruanim shtëpinë, çfarë të bënim? E kishit afër banesën? Jo. Në lugar po u rrezikuan, se dhe tjetri vajtin edhe në spital. Ju vet? Neve denjim atje të projmë me gjithë të zjarë fiksa me këto, e po prishmë dhe në orkatë, pasaj vajtë të fjetë që të bënim. U shojtë vetë, me të nesë me ishë që helikoptera që vajtë në shujtë në këte nga Bogazi, po zjarë është atë dhe flagën atje koci koti. E gjithë e telefonin unë? Të kapet aji personit të dënojë të. Shumë të rëmbë, po vetëm kishim shumë ndihme nga komuna, nga kretari komunës, nga Gjirokastra, nga të gjithë, dhe nga Tirana erdhen dhe në ndëhmuan. Po erdhen dhe 20-30 veta në një vënd, 30 erdhen tërë ato makina zarfikset, erdhi shumë ndihma, në kanë ndihmuar shumë, jemi shumë të kënaqur që erdhen dhe në ndihmuan. Po si duhet të kenë të kujdesë, dhe kush e vuri, do një plak, thanë, e vuri për baktin. Tani të rrezikuar undjen, po është era e parë që nuk patëm frikë, se nga të tëra anët ishte një organizim shumë i mirë, zjarë fiks me njërës, me vullnetarë, me të tërë, edhe shpëtuam edhe i falimderojmë të gjithë, nga më i vogli e dërti më i madhi. Nga të dy janë, të, nga pala shqiptarë dhe nga pala greke që erët në ndimuan me helikopterët edhe, ata janë dhanë një ndim të rëndësishme për shfarjen e zjarit. Të tërë dollë ndimuan banorët e gjithë bashkia, edhe vullnetar, edhe punojësit e zjarë fikses, edhe punojësit e bashkisë, edhe nga bashkitë e tjera, në erdhe në ndihë dhe i falemderojnë të tërë, duhet të vjen dhe të dënojnë se ajo është me jetë njerëzish, nuk bëjnë shakara me jetën e njëriut, sakrifikuan njerëzit, sakrifikuan shtëpit. Si pas informacioneve të marra nga instancat përkatëse, zjarret e rëna shkaktuan ndjegje në 800 hektarve kullota dhe pyje, dërse zjarri është zhvendosur në fshatrat e bashkisë Finiq, ku janë aktive dy vatra zjarri të cilat pombahen në kontrol si nga ajri edhe nga toka.